Më shumë se 1600 nxënës të shkollës së mesme të përgjithshme Havzi Nela në Kukës i kanë kërkuar drejtorisë arsimore dhe bashkisë që të ndërhyjnë në mënyrë emergjente, pasi ata vijojnë procesin mësimor në kushte të vështira. Sipas senatit të shkollës, në dispozicion të nxënësve janë vetëm 3 tualet, ndërkohë që mbipopullimi në klasa është një tjetër faktor që ndikon negativisht në procesin e mësimdhënies. Po, atëherë është leta përmban dy ankesa ndajnësh, kemi për shkollën e re, që nxënësit e mbas ditës të kalojnë para dite, dhe kemi problemi në tualeteve në shkollë, ne kemi parë qitë edhe të dretori arsimore, ati dretorit kujtë i Mademit, dhe të sekretaria në bashki. Ato kanë thënë se për shkollën e re është gjohë mbaruar, vetë pritën një grupë punë që ta kontrolloj për kaldoja dhe diçka tillë, po për tualetet e shumë problem se janë vesh tre tualete dhe që gjithin shkolla ka shumë nxënës. Po ta që me ndimën e qeverisë në nxënësve, ne si senatë kemi hedhur firmat e gjithë senatit dhe me ndimën e këtyre kemi paraqitur një kërkesë që kemi çuar te drejtoria arsimore dhe ata na kanë kthyer përgjigje pozitive për rregullimin e tualeteve dhe për sistemin e ngrohjes. Jo deri tani jo, po përgjigjet na kanë kthyer pozitive. Kërkesa e nxënësve është mbështetur edhe nga Këshilli i Prindërve të shkollës, ndërkohë që institucionet ende nuk kanë ndërhyrë. Shkolla Havzi Nela ka 1600 nxënës dhe procesi mësimor vijon me dy turne. Gjatësinë së dimrit situata përkeqësohet, pasi hera herës mungon energjia elektrike, lënda djegëse, për ngroje apo dhe shkaqe të tjera.